Austria e morja lab për figurë si Bayern e Real Madridit, ti atje në stol e jepi pakin dhe nga stoli duke qenë se o të lutem, unë po them se se mori, ti thua e mori, ajo që e mori, jo, ne po them se mori, po ka pasur një problem. Nuk po them dashuritës. S'ka një problem. Lukaku dhe golat e anulluar. Po i bën zakon tani. Jo. U ksua për një gol, pastaj vali frit, ëh, do shohim. Vari. Jo, shikoj, mendoj desha të them edhe pak për për skuadrën rumune, sepse normalisht kur përgatitet ndeshja, kur një kundërshtari që ket nivelin tënd, ti tenton ta presosh, okay, kjo është e pranueshme. Po të tentosh të presosh lart një skuadër si Belgjika, e cila është mbi nivelin tënd, kjo është çik, kjo hyke çmendurit. Megjithëse trajneri rumun ka menduar më mirë ashtu, por mendoj që Rumania lozi shumë më mirë, shumë ekuilibruar taktikisht me Ukrainën, se sa këtë ndeshje ku lejoi shumë hapësira mbrapa. Kupton, ku kjo skuadër ka cilësinë vet një Lukaku, dhe lojtar tjerë kraut shumë të shpejt, i të tenton të presosh këtë skuadër, atëherë ti normalisht këto lojtar do të vrasin. Okej, okay, guxim, por mendoj se sot Rumania i hyri një aventurë shumë madhe, çka i kushtoi lënien e pikë, e një pikë të paktën, se mendoj se edhe me një pikë ato duhet ishin kënaqur. Agus, Rumania do të luaj ndeshjen e fundit ndaj Slovakisë, Belgjika ndaj Ukrainës, dhe janë të dyja finale. Pra kush fiton kualifikohet për më te, barazimi mund të vlejë për në një skuadër në bazë të golavarazhit, sepse ende nuk kanë luajtur ndeshje direkte mes tyre. Sipas teje, kush kualifikohet vetë për vendin? Rendita do të jetë kështu edhe. Do të jetë kjo rendita përfundimtare. Rumania dhe Belgjika kualifikohet më te. Ka plane? Do unë mendoj që Belgjika do fitojë ndaj Ukrainës dhe Rumania ndaj Slovakisë. Kështu që edhe për ty renditja do të jetë po e njëjta. Lirim? Për mua nuk do jetë renditja e njëjtë. Un kam besim ke Belgjika dhe ke Slovakia. Okej. Okay. Mirë, tani ti pyesim pak, po, se do të pyesja vajzat, po, në rregull. Meqense më prezantove çik për Egnatjen, si gazetari Egnatës, do të them vetëm dy fjalit shkurtra, edhe për të ndihmuar. Je gazetari unit, edhe çik psikolog. Je gazetari Egnatës. Në këtë problem me shqiptarët, Silvino ndroi hotelin nga dyndja, nga shqetësimet që po. Po, e qartë. Ne patëm një problem me Egnatjen para finales me Partizanin, sepse tifozat na vinin ke hoteli, ata aq pak sa kishin rrogozhina, dhe u detyrua presidenti e çoi ke një hotel, nuk po ja zë emrin për mungesë, ke Tanxhi Hani në Golem. I kroi kushte ideale për qetësinë e tyre larg tifozave, të cilët vinin një herë natën për tisin atje fitore dhe është shumë e rëndësishme në këto momente, po them, edhe raport që ka me tifozët dhe trysnia që tifozët japin mbi skuadrat dhe Turqia. Kjo, Belgjika ka shumë tifoza, nuk është në, pra si që gjim ne me Italinë, si që gjim ne dhe me Kroacinë aty, ka të bëj shumë, dhe zgjedhja që do bëj trajneri, unë jam e lirimi, Belgjika dele para e grupit. Okej, okay. Blerina, Dani, përveç Shqipërisë që ne diskutuam e zauruam në pjesën e parë, si një tifoze italiane, me ndonjë që do të kaloj më tej, dhe cila mund jetë pretendentja e këti Europiani? Për ta fituar, do të thënë kush mund të jetë fituesja më saktë? Unë për pretendente besoj se Spanja i ka të gjitha numrat për të qenë atje. Po te Spanja Blerin, atë që do luajm. Edhe një tjetër. Për sa i përket ndeshjes që do bëjmë, kualifikohemi për Maqedoninë. Unë shpresoj akoma në ndonjë çmenduri, se ky kampionat na ka mësuar që unë dy shifet edhe për te atyre që janë pritshmëritë tona. Për sa i përket Italisë, ne jemi mësuar me nivele të tjera të Italisë, dhe kjo gjenerat nuk i përket atyre që kanë qenë fantazisë dhe të gjitha ato me cilën na kanë mësuar deri tani. Por tifozeria, pasioni dhe profesioni janë tre gjëra të ndryshme. Kështu që okej, okay, Bona, po për ju? Unë në fakt un jam tifoze Portugalisë, edhe fakti që është Ronaldo pjesë e saj, dhe për mua un jam rritur me të, në kuptimin me Ronaldo, në kuptimin e figurës të një lojtari botror. Po, dhe më pëlqen shumë, domethënë, dhe do doja shumë që Portugalia të ishte triumfuese. Në fakt Portugalia vazhdon të jetë në sa i përket përqindjeve, renditjeve, të jetë një nga pretendentët për të shkuar larg, kjo edhe për shkak të situatës që
ka në ecjen për te fazës të grupeve.